Në realitet, gjërat duken pak më ndryshe nga, nga shkolla, nga, nga edukimi, nga formimi, okay, nga demokracit. Shumë ndryshe. Nga, nga demokracit pak më, shumë më solide dhe funksionale se Shqipëria. Për po shumë, unë pak më herët kisha dhe në e Partisë Demokratike, pa në studio, a i po shpjegon atë që ka shqecim opozita faktin që administrata aktuale është vënë vë në presion për të votuar për Partinë Socialiste. Apo shfrytëzohet pushteti për, për të marë pushtet në zidet e ardhshme? po kanë në mundje e tyre një administrat të vjetër. Pra, administrata e tyre është ajo asaj kohë, ku vëndi punës për e, mësusin, paguhej 5.000 euro të funksionari partis. Nuk ishte për talë, është administrata që vijen në reshtë në mitingjet e saliberishës. Pra, për fytyrimi tyre dhe realiteti janë dy gjërat të ndryshme. Ne A ta nuk flasin konkretisht për një formular që jebet me detyrim për nëzët e administratës apo të bashkive? Kështë një fantazi, është një fantazi e tyre dhe shpesh ato që kanë bërë apo duan të bëjnë, na, na imveshin ne, është një sindrom me njohur kjo, pra ti nuk mund të apërfytyrosh që një forët tjetër politike mund të veprojmë dryshe. Ne veprojmë dryshe, dhe e kemi të reguar që veprojmë dryshe, ne nuk e kemi në administratën, po të shohë shifrat e ndryshimit nga Departamenti Administratës Publike, pra njështë që janë me status në administratës, një përqindje shumë e ullët, ma dje ne hasim në kundërshtimin e partijës tonë në për zona, sepse kanë të qartë që ne i kemi ndërprer këto mdoj mardhënjesh klienteliste partja ke klanore të emrimit, duke uh, respektuar ligjin në, në themel dhe duke synuar të ndërtojmë një administrat modern e publike, sepse kuptojmë që pa një administrat të tjilë, në nuk mund të bëhemi një vëndi zhvilluar. Pra, eksiston apo jo një formulari të tjilë? Jo, një është një fantazi. Nuk ka nuk, nuk ka presion që po vjen nga partia socialiste të jenë të, të, jen të sigur të jenë të të gjithë mësucit, infermierët, mjekët se koha e atyre që i shkelnin me këm në për institucione, ku duhet kishe pa tjetër o originën nga e i kretari partisë aty, o, o përkacin politike, ka mbaruar. Mi gjitha të ka, diçka që s'ka mbaruar ende. Reforma zjedhore është miratuar, ka pasë ndryshime këshetuset të 30 korrikut, të cilat opozita jashtë parlamentare nuk ka qënë dekort, këshetli politik është rivën në Lëvizje, do të takohen sërish, por duket se ka uh, uh, ndasinë në mënyrën se si e kërkon majoranca dhe opozita konkretizimin e reformën zgjedore, konkretisht uh, partia socialiste uh, kërkon të mosket koalicione para zgjedore, cilë është arsua? Nuk në e sigur të për të shkuar në zgjedje uh, me uh, koalicione para zgjedore nga anë opozitës? Këtu ka një problem të mathë. Po, zita e ashtë parlamentare nuk po kuptonë që ndryshimet kushtetuse kanë kaluar, kanë baruar po, kjo histori. Po, ndryshimet kushtetuse nuk sankcionoj po, që nuk, nuk duhet këtë koalicione parazidhore. Jo, uh, është të thjeshtë. Ndryshimet kushtetuse praktikisht uh, përcaktojnë që jo më pak se 2 të tretat e listës zjedhore, duhet i nështrojt votimit preferencial. Këtë, kjo kështë në rrëshimi kushtetus. Pra, është e pa mundur që ne të hymë në një garë ku se cila parti politiket ketë listën e saj të kandidatëve të jartë, por nuk nuk pengon koalicionet kurse si mund të kërë një listë të përbashkët, ku Zoti Bajloka që ishte iftuar këtu, Petrit Vasili, e da shej, nërë doka, bonika e e të gjithë këta të revolucionarët e frontit opositar, të jenë në një listë, të nëzjeri në emrin e, e tyre, fy tyre, dhe të votohen nga qytetarët. Së nuk i pengon, nuk, a që më pak të ndryshime... Jo, pa, ta ka një logot e partive të tyre, kur, nuk kam se të kuren të tek një listë tuse. vetëm. Kjo është problemi e që besoj dalin, ka... Letë dalin atere me listat e tyre si parti. Ka që thjesht është, nuk mund të kemi ne një fletë votimi që ka 20.000 kandidat, është, është e pa mundur. Dhe tashmë është e kotë të diskutojmë bikë këtë histori, sepse ndryshimet kushtet tu kanë kaluar. Tu ulen, un, unë ma dje e gjukoj që këshillit politike ka humbur dhe funksionet e ti, sepse këshill politik që nuk nje legitimitetin e kuvëndit Shqipëris, nërko që kuvëndi i Shqipëris ka njohur legitimitetin e një këshillit politik i ashti, është e pa, e pa mendushme të jo, njojnë sovranitetin që e kuvëndit. Opozita e jashtë parlamentare të ishte pjesë e marveshjes për reformë zjedora, apo ja? Po, këtë... Tani nuk mund të dalim jo, këtë, me pretendimi që nuk duhet më opozita jo parlamentare. Këtë e lirëm ne, po marveshja e pesë qërëshorit është një marveshjë që është votuar në kuvënd, pra ne kemi respektuar pik për pikë marveshën e përqesorit. Dhe pasaj e rrë dhe Se ka dhe një historik të që është është e bukur në fakt. Pretendojnë që ne dhe një, pa e patur draftin, gati të qojmë për opinion të odiri. Përse? Ndërkoj që rekomandimi kyç i odirit ishte depolitizimi i administrimit zjedhore të cilin ata e refuzuan. Pra, mos kemi më për të partive në përqëndrat e votimit, që numrojnë vota, që pengojnë procesin zgjedorë, sepse tjil është natyra e partive politike dhe sunojnë interes në po të kemi aty njërës të politizuar, të cilët numrojnë dhe rezultatin dark si në qdo vënd të botës. Tani, këta e refuzuan rekomandimin kyç, dhe ne pranuam të nënshtrojemi në fakti këti shantajji, duke rëndë akord, dhe akord, duke akord për një sistem. Ato kishin këtë shqetsim që duke të se uh, po e provojnë këto dit me uh, formularin që qarkullon që thonë uh, profesorës të opositës, që duke që në pushtet një parti e ka mundësin që të ushtroj kontrol të këta të depolitizuar që do kishin në procesin. Ky është shqetsimi që ka artikuluar opositës. Një pa tjetër arsye, alibi mund, mund të gjënden, po nuk ka arsye përse Shqipëria duhet jetë vëndi i vetëm në botë që kjo ndodhë. Ke mësus të nderuar, ke njerës që janë status në punësit civil, ke avokat, ke mund të mund të përdoret një shumësi njerëzisht të cilët të cilët nuk kanë dërmën të shkelin ligjin dhe të shkojnë burk për partit politike ndërkohë që po këta një një, një një klim politike agresive me një i tjetëri një klim mosbesimit të thell nuk mund të shkoj të shtrijet në mënyrë kapilare, që këtë e individet që do mërojnë votat, kjo frim kur lartë në maj ka këta agresivitet, mesjësh? Po, pff, nuk e dipë se ka agresivitet në fakt, se ne kemi rënd dhe akord për gjithë shka dhe për shumë shka që ata kanë kanë kërkuar. Nuk nuk ishte asfare dhe të rajon të pristim një vite gjysëm që të mbushe i mëndja të uleshin të rrezë. Mund të kishim kaluar në ku vëndin e Shqipëris, i cili është plotësisht legjitim, ka votën, nuk është faj yun që kanë zgjedhur të praktisë institucionet, duhet mbajnë për gjejsi për vendimet e tyre, i kanë marë ata ato vendime. Shqipëria duhet e cë për para, nuk mund të mbetet peng i partive politike, qoftë edhe një parti politike e madhe, relativisht e madhe si që është partia demokratike. Ne duhet të provohemi në zgjedhjet e prillit 2021 me alternativa tona, po si duket nuk kanë asbe sushmërin, as energjin për të fituar zgjedhjet. 80% e shqiptarëve kërkojnë largimin e Ramës Tha Paloka pak nota më parë. <laughs> po mirë, Paloka tani këtë, këtë që tha, të shkoj ta përkthej në në terren, në vot, në alternativë, ti bind shqiptarët që ata janë alternativa më e mirë, po kam kam përshtypjen se e kuptojnë mirë duke që njerës me shumë eksperiencë në organizime elektorale dhe partjake, që nuk e kanë këtë shansë. Ne do vazhdojmë, bëjmë reformat tona, punët, investimet, rindërtimin, dërtimin, urbane dhe rurale, dhe ngritjen e një Shqipëris në një nivel tjetër.